Dhe sa erdhëm në shtëpi tha video, do bëjmë të marrim Qeska, do bëjmë video. Andrie, je gati, do qetësh flokët. Mjë mëngjes të gjithve, shpes se t'jeni mirë. Ne sot do mundojmë të ngrim balonën, atë se disi balonën. Po zemër. Kështu që me vratë të shkojmë jashtë të bacia. Okej, do provojmë balonën dhe pse nuk po frynë er fare, po do vrapoj babi Adrien. Tëra funit që kam bërë balon, pa që nuk dhe të më nuk e qenë 5-6 vjeç. Edhe dhe e prish Adrien, i pa e bërë ako ma... Qa është ajo Adrien? Ja Adrien, që të bërë babi balonën, na babi? Që janë bërë edhe duke vapu. Kjo babi fluturon të qeli. Atere ne e bëni me plasmas balonën. Am bashkë këtu Adrien dhe kur te mund dhe lëshosh. Hajde bërë qa. Po, shumë mirë, si që shikojnë nga pëmët, së të ofrin fare. Aja, shiko se vike që ta një. Hajde, kip të si bërë. Hajde. Ka po fortë të baba? Opa. Opa. Kësi të zbesin të dhe mba, po do të alëshosh këmë të në babi. Ta dhe? Shikojnë i gjitha. Baje këtu. Baje? Baje këtu. Do të fluturoj në qiell. Njëzë më s'qesh. Dhe pak. Pita drejt. Po s'mundesh të se shfluturuar, po të ngrijet në ajë. Se kështet! Duhet ta majt dikush që së bënd. Po pse ata që e bëjnë vetë? Po s'ishtë të bëmë, këtam 5 pjeç. Prit. Ja rriti! Ja rriti! Ja! Një, dy... Bravo! O, Adrien! Nuk ka faj djallë, ka faj tenda. Hajde këte, hajde, largohë. Se tenda është aty? Largohë, largohë. Në albushe? Muar tenda me vetë. Vrapo. Vrapo. Vrapo, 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 vrapo. Okej, dhe të bërë prapë. Ja, të gjithë stopë, dhe të zanë e babi. I mori gjithë pëmët me ram. A me përrapo dhe ti? Vrap, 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 vrap. Një, dy, tre. A, të pëmët, a. Vrapo, dhe të vrapos nga në Andrejnë, do shta. Oke, ma e këte të do vrapo në Andrejnë. Ti kap të pëmët këtu. Një, dy, tre. Papa, duhet alë shosh. Po pra. Dhele gishtin. Po frene, po frene. Epo, sta. Po frene. Ta bashkë punëtor. Është fija shumë e gjatë. Jam në Bodrum, po vëtë orën këshu sepse është drita mua aty e shikoni si dukem. Gëtë më keqë, këshu që, a, më mirë këshu. Thjesht tani do vendos aromë. Më përpara përdorja shumë Lenor, që vendose në vatriqe, por me kalimin e kohës, nga që përdorja gjithmonë një të njëgjë, nuk po i merja më air robave, që merja zakonisht, dhe më tha nuk po e ndjeja aromën më, ose e ndjeja, por nuk zgjaste,
Kështu që tani po përdor suplin, këtë këtu. Suplinën, përdor edhe këtë që është kështu, që nuk ka ma. Ja, njëta markë, edhe aromas gjatë shumë, dhe vjen shumë e mirë. Kam disa muaj që kam filluar të përdor këtë, dhe më pëlqen shumë. Ndoshta kur të filloj të mësojmë me erën, të ndroj prapë, të marrë ndoshta Lenor, ose përsëri suplin, por një aromë tjetër që mos mësojmë gjithmonë me një aromë, sepse kur mësojmë nuk e ndjejmë erën aqë shumë. Ju ka ndodhur? Apo jo, thjesht unë. Por gjithsesi se di, për momentin ky suplin më pëlqen shumë, edhe mban aromën dhe është super. E dëgjon zhurmën sipër? Adrieli po luan. Kam bëllu këta. Mos të kësham bëllu. Okej, okay, gati. Okej, okay, robat u vun për t'larë. Dhe mos shikoni lamshit që kemi mbrapë. Kësh mafe, kësh ujë. Pa, shuj. A dy do t'marrësh qeskat? Pa. Po, pse do t'bësh video? Adriel, vetëm në pazar me dy fëmijë sot, sepse Adriel nuk shkon në kopsh, nga që i dhëm veshi. Dhe sa erdhëm në shtëpi tha video, do bëjmë të marrim qeska, do bëjmë video. Kështu që do filmoj vetë Adriel. Unë nuk isha ndërmend të bëja supermarket haul. Kështu që kamera nuk ka bateri. Do të pish ujë zemra? Okej. Okay. Marove? Da bëj video. Pizza cheese. Pop, është djatë për pizza. Mozzarella. Oja pizza. Mozzarella. Mozzarella. Broccoli. Ata broccoli. Bëj dhe. Macarona. Jo, nuk është kastravec. Kartoj. Jo, shikoj, e qëfar është? Ullinj. Ullinj, po zëmër. Cheese. Po, djath, për hamburger. Hamburger, ba dërës. Të gëj. Salz. Po, salz. Patatës. Po, salz për patatët. Të më rritit. Juice, lang. Lang? Lang. Chai. Sartor? Jo, spets. Spetsa, e bako me i hamami. Po, i hamami spetsa të djegs. Se i mori Adrieli, i zgjodhi vetë. A kajoje, bete ku bete. A pulore, po. Waffle. Waffle. Pa i rëpaj bidra. Qa është ajo? Koso, bidra koso. Po, është kos. Pepsi-kut. Kjo është grana padano. Kama padano pepsi-kut. Cukujat. A vërë në cukujat waffle. Waffle me qokolat, gofë për shokolat, bukë për hamburger me fara. A vërë hamburger, ka të i. Kalem të qeska tjetër? Kaj e këtë qeska, ka juje. Mora këtë. Marë këtë për që janë me ngjyra për të dekoruar tort. Çfarë janë këto? Akajoj. Zemër pastaja kulore, jo tani, është mëngjes, jo. Qa janë këto? Jami jeshi. Lulli shtrydhe. Çfarë janë këto? Qa janë këto? Është qep e njom. Makarona. Po, është i mërzitu se i tash jo, por... Qa është kjo? Kjo është djath dhije me erza. Dhe me qep. Po, djath. A mi e të akajon? Pana. Po e pak? Akajon? Pana. Kështë makaronën? Po, kjo është për makarona, është pana. Pana. Cheese.
Cheese mozzarella. Pizza. Po. Po, është për pizzën. Si si këndon ti? Pizza, pizza. Të pam. Po burinë shi. Çfarë është? Domate. Jo, nuk është domate. Çfarë janë ato? Domate. Jo, nuk janë domate. Mandarin, po zëmër. Karota me lakër të bardhë. Dhe mi e bardhë. Po, kastravec, salator. Ma një rigon. Rigon. Është rigon. Ka. Rigon. Ika. Banan. Po, banane. Banan. Pe mori djali. Donas! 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 Pajs donas! Po, këto janë kubet a pule. Këpa se të pule, tu! Po, su! Nis. Po, po janë kubet a pule! Pule! Të mori ridi. A bilu më, a bilu lodra! Lodra, po e bleu babi. Pia që kafe! Jezu, nuk është peshk. Satan? Jo, zemë, është rush. Rush. Po, rush. Oji, akajon. Ja, të e akajon. Akullore, pra. Fileto gjeldeti. Peshk. Jo, është fileto gjeldeti. Po. Jo, tani, Adriel. Hej, hej, thuaja, është tuna. Tuna. Po, peshk tuna. A ka ku? Bajri, bajri. Djath, buda. Pando të Adriel i bësh patate. Patate! Ma! Po, patate madhe. Po, do luash me atë. Bleva dhe këtë tavën e zezë. Dhe ka qishin. Jo. Jo, jo sot. Nesër. Mirë? Dhe qënë të frigoriferi? Do i kështë të doktor. Po, do i kështë të doktor i zemër. Hashtona, pasaj tona, do hasht pasaj. Po, pasaj, tani do hasht, qëfar do hasht? Tani do hasht të rëshër me lule shtrydhe? Okay, okay. 2000 years later. Ushimet u vendosën në përvend, Adrieli dhe Alba janë duke luajtur te dhomat tyre. Dhe unë, çfarë do bëj tani? Siç e dini, edhe pak është ditëlindja e Adrielit për pak ditë dhe i kisha thënë Ridit që për ditëlindjen e Adrielit, tani që do bëj 3 vjeç, doja që ta qethja. Dhe tani që Adrieli ka ditëlindjen edhe pak edhe bën 3 vjeç, doja që ta qethja që të hynë atë vitin e tretë me një ndryshim. Kisha gjetur një parukeri, ku dion për fëmi, por ishte me takim edhe jo sot, jo nesër, edhe unë kur fiksojem të diçka, kur e dua tani dhe kaq. Që do shkoj të qeth Adrielin, dhe duhet hera parë, që kur ka lindur e ditaj nuk e kam qethur, muajt e parë pasi lindi, humbi gjithë flokët, ishte gati qeros, kush në ka ndiku që në fillim e ka parë këtë gjë që Adrieli ka pas. Ka gjën qeros, dhe pas e rritën përse i flokët edhe nuk ja preva. Dhe tani dhe qetja ti e parë nga duart e mamit. Të për them për gjithë nënat e tia që më kanë shkruajtur në lidhje me këtë gjë, për të qethuan e parë të bebi, sepse shumë nëna më thoshin, njerëzit më thonë gjithmonë qethe bebin, qethe, qethe, po nuk dua, çfarë të bëj. Ju jeni nëna, bëni çfarë të doni ju.
dhe mos dëgjoni asnjë tjetër. Nëse nuk doni ta qetni fëmijën tuaj, mos e qetni, kaq. Kaq thjesht është. Unë nuk jam përballur me këtë lloj komente nga familjarët ton ose nga shoqëria jon, por jam hasur me komente të tilla në internet, ku njerëzit nuk u rigoja dhe do thonë, pse nuk e qet djalin, pse nuk e qet vajzën, pse kshu, pse ashu. Unë jam nëna, unë e di vetë, nëse nuk dua, nuk dua dhe pik, edhe nuk e kam bërë që nga moment që ka lindur e deri tani. Ka kaluar 3 vite, në 3 vite nuk e keni idenë sa komente më kanë ardhur të tilla, qethe që nuk e bëra. Tani po e bëj, thjesht sepse dëshira ime, edhe këtë duhet bëni dhe ju. Nëse nuk doni të qetni fëmijën tuaj, thjesht mos e bëni. Tani pa humbur kohë të qetë Adrielin. Adriel, je gati do qetësh flokët? Po? Abi gaj. Ai. Shitemi pastaj. Ua, bukur. Adri, shiko kamerën, thuaj bonjour. Po ja bonjour kamerën. Thuaj përshëndetje. Sa i rritur duke tani. Zemra ime. Tani këta janë futur të tre aty të tenda. Adriel. Alba. Adriel, ku je? Ja, të gjoni rritin, thot është Gogoli. Është mami, thot Adrieli. Adriel! U futëm pra brënda! Adriel, Alba, ku jeni? Aty rinë gjithë ditën, e kanë shumë qef. Ja. Po zemër? E kështu që dhe unë këtu po e mbyll videon që të shkoj të futem dhe unë të tenda bashkë me ata. Ju falenderoj që na pat, mos harroni të bëni like dhe subscribe. Nëse bashkë do të shihemi në videon e radhës. Dhe ja të herë kujdesojnë për veten dhe kalofshit mirë. Paç. Ue! Dhe ka pështi Adriel? Prit, prit Adriel, prit se ta ngrej bashkë shumë. Po, ngrej më lartë, më lartë. Kape! Po bën Alba! Kështë edhe në Alba këtë herë!